Because I believe very strongly that. Gjatë një interviste me gazetarin e mirënjohur britanik Piers Morgan në emisionin Uncensored, Princ Leka I dytë nuk I vlerëson as pak si qëndrime të qeverisë britanike, deklaratat e sekretares së brendshme Suella Braverman kundër emigrantëve të paligjshëm shqiptar. This afternoon I had a cordial. Këtë pasdite pata një bisedë me ambasadorin britanik, I cili më konfirmoi se komentet nuk kanë as pak reflektime të qeverisë britanike ndaj Shqipërisë. Shqipëria dhe Anglia kanë një marrëveshje fantastike. Jemi në aleancë për luftën në Ukrainë. Kemi marrë emigrant nga Afganistani, po sulmohemi nga Irani për shkak të kampit të Manzës. Britania e Madhe ka 1.6 milion emigrant, 20.000 shqiptar nuk mund të konsiderohen si pushtim. Duke konsideruar veten avokat televizjes së lirë Princ Leka Zogu I dytë, thotë se shqiptarëve të detyruar për të futur ilegalisht në Angli, duhet t'i ofrohen mundësi në mënyrë që të mos bien pre e bandave kriminale. It's not true that Albanians are... Shqiptarëve nuk u jepen viza. Duhet të gjejmë mënyra që shqiptarët të vinë dhe të punojnë ligjërisht në Angli. Shumë shqiptarë shohin Anglinë si një vend fantastik. Edhe familje ime në vitin 1939, kur Shqipëria u pushtuan nga fashistët, erdhi në Angli, edhe unë u edukova atje dhe ju bashkova ushtrisë si oficer. Emigrantët shqiptar janë kthyer në një nga temat më të nxehta të ditëve të fundit në Britaninë e Madhe.